Fragmente nga jeta e tabinve Amnir Abdullah të mimi Unë di për të të veta që ishin modest dherë në pik të fundit I pari për tyre Ishta Amir Abdullah e të të mimi Alka me Mercedi është viti 14 hijri U dhesi dëndërtuesit më autoritativ nga radhët e asabëve dhe tabinve me urdhër të halifës se gjithë muslimande, Omer El Hatabi, radiallahu anhu, planifikojnë dhe vënd të melet e qytetit të bastrës. Janë vendosur në qëllimet e tyre që këtë qytet të tyre të shëndërdojnë në garnizonin më të madhe të ushtris muslimane, e cila mori urdhër që të pushtoi i persin. Në të ardhmen, kjo do tjetë edhe qëndër për thiri në fe në Allahut, Islamin, dhe ngritje në fjale se ti në si përfaqin e tokës. Ta një kur mbarojnë dërtimi në qytetin e ri, nga të gjithë anët e gadishullit arabik, nga neqdi, hijazi, jemeni dhe nga anët e tjera, u derdhen kolonat e ushtris muslimane, të cilët do të vendose në të cilët do të vendose në karakollet kufitare, do të tiruajnë muslimanët. Me ardha cakët prej neqdit, ishte edhe një djallë prefisit temim me emrin Amir Abdullah e temimi el Anberi. Në atë ko, Amir Abdullah të mimi ishte në lullën e rinis, ende pa mjekër, me ftyur të këthilët, shpirë të pastër dhe me zemër e cila ishte e mbushur me frikë nda janë lahut subane o të ala. Edhepse i ri, Basra ishte vendi më i pasur dhe më tërheqes në tërë mbre të rinë islame, përshka këtë hyurje së pandër të ganinetit, plaçkës këse luftës nga luftër të zhvilluara, që shpesherë ishte në ardhë dhe argjendë. Me gjitha të, për të mima si në ri, Amir Abdullahun, as gjë për këtyre nuk e interesonte, por nga natyre ti, qysh nga fëmjeria, ishte modest. Nuk e interesonte pasuria në duart e njerëzve, por ajo pasuri që ishte tek Allahu. Pikër ishtë për këta, edhe u lërgua nga sprovat e zbukurimeve të kësaj bote dhe një u këthyje tek Allahu, dhe përpiqet ta arrinte kënaqësinë e tij. Atë bot personaliteti i parë në Basër dhe më këmbës i tij ishte Asabi i njohur e Bu Musa i Leshariu. Allahu qoftë i kënaqur me të dhe e shpërbleft në xhenet. Përveç se ishte më këmbës, guvernatori i qytetit në ngritje e sipër, ai ishte udhëheqës i ushtrisë muslimane, e cila pri aty nisej për në ekspedita në të gjitha drejtimet. Thën shkurt, Ky ishte personi kryesor në Basër. Ishte imam, mësues, udhëheqës në të gjitha aspektet e me këtë edhe thirrës në fen e Allahut subhanahu wa taala. Amir Abdullahu ishte i pandar nga Ebu Musa el Shariu, si në luftë ashtu edhe në paqe, në shtëpi dhe rrugë. Pri ati Më ëmbël se hurmët e fresta, pranonte dhe mësonte librin e Allahut, ashtu siç kishte zbritur në zemrën e pejgamberit Allahut te alayhis salam. Drejt për drejt prej tij, ka dëgjuar dhe transmetuar shumë hadithe të sakta të dërguarit të, të dërguarit të Allahut të Selam dhe ka përftuar diturit të gjërë, para se gjithash, atë që ishin lidhur me kuptimin e regulave të fesë Allahut të Subhanu wa Teala. Kër i përvercoj në mënyrë solide, një rit mbi librin e Allahut dhe fjalët e pejgamberit alayhis kohën e tij e ndau në tre pjesë. Kështu që jetën që i kishte mbetur e kaloi. Kohën e tij e ndau në tre pjesë. Në këtë jetë që i kishte mbetur e që kaloi. Ose në rrethet e dhikrit, duke u mësuar njerëzve Kur'anin në xhamit kryesore të pastrës, ose në ibadet duke folur i tërhequr nga bota, asa shpesher jenë të shinë duke qëndruar gjatë në këmbët në namaz, ose në fush betej, në luft në rukë të Allahut me shpatë në dorë. Por të thua se gjatë gjithë tjetës e ti, nuk ka qëndruar në asë një vëndë e që të mos ke qeni përkushtuar njërës për këtyre të regjërave. Pra ndaja i e epitetin e njëriut më të devotshëm dhe masket asket në tërbasrën. Se kush ishte Amir Abdullahu, mund të shiet më së miri nga tregimi një miku të ti nga bastre që e një tata, i cili thot. Në një rast, isha duke u me karvanin me të cilin ishte edhe Amir Abdullahu, pas ju e u stërhuam në një shkure, afër një kënete. Këtu Amir i mori teshat e veta, i grumbulloj në një vend, e lidhi kalin për druri, i aliroj disgjinët, shkoj e i mlodhi bartë të freskët dhe i afroj të haj. Mandaj pa u vrejtur, u fut në një kachube ku shkoj, me dhe pa uhetuar, pa u hetuar, unë isha pas ti të sho se qëfar do të bënte në thelësi të shkurës. Eci si deri sa shkoj në një kodrin, e nga të gjithanët e mbështilura me drunj, i fshehur nga syte botës, aty në një lirishte, zgjodhi një vend të përshtachëm, u këthy nga kibla dhe filloj të falit. As njëherë nuk kam parë ndë kënë të falin namazin si a i me ashë për ullësi, i qetsuar dhe me modesti. Pas i kalojnë një kohë e gjatë duke u falur, dha selam dhe ju drejtua Allah subhanu e ta ala me lutje. Ndërmjet dërmjetë të tjerash, dëgjova duke thënë edhe këta. O Allah, me emrin e urdrin dhe dëshiren tënde, më kryove dhe më sprovimet e të kësaj bote. O Allah, me emrin, urdhrin dhe dëshiren tënde më kryove, dhe më sprovimet e kësaj bote të balafajqohem caktove, më ka urdhëruar që rrugët e së drejtës ti përmbahem. E si do ti përmbahem në qofë se ti me mirësin tënde nuk më ndimon, o i fuqishëm që ke fuqi për gjdo gjë. O Allah, ti e di që si kure gjithë bota me tërë atë që është në të, të ishte imja dhe po të mundja të zhjetë në saj dhe knajsis tënde, onë do të zhjetëja knajsin tënde. Pra ndaj më më shiroh, o më shiru si gjithë më shirshem o Allah, dashuria ime ndajteje është ashe fort, sa që duke ju falem dëruar asaj, gjdo vështirësime është e letë, dhe gjdo përcaktimi yti më është i ambël, sepse kur të dua ty, nuk më brengos se si do të gjejë më njësi dhe mbrëmja. Ky njëri nga basra rëfen më tej, ma ndejë kishë zënë gjumi, Gjdo e që zjoësha, shia mirin se si në të njëtë vend fali, dhe nga dali drejtoja Allahot me lutje. Kështu e kaloj të tërë natën deri sa para agimit dhe fali sa baon në hershëm. Manda u lutë prap për një kotë i gjatë dhe për O Allah, ja dhe një mëngjesa gojë. Kjo është koha ku njerëzit zëzjohen dhe ty të lutën për mjërësi. Gjdo njeri për tyre ka e ka ndo një nevoj dhe dëshirë. Nevoja e mirit është që ta më shirosh dhe ta falesh. O Allah, plotsoj e nevojën time me dhe të tyren. O Allah, të lutëm pa ndërprerë të mi preno tri lutje. Dy pre tyre mi ke plotsuar e një ende jo Allah. O Allah, ma plotsoj edhe atë që të të bëj i badet ashtu si dua dhe dëshiroj. Ma ndaj unë grit nga vendi ti, shekoj dhe më pa. E kuptoj që tërë natën kam qenë këtu, diku na fërsi të ti, U brengosa dhe më pyeti. O vla im nga bastra, a tërnatën më ruajte? Po, i thash. Allah u të mbulovë të Mos i tërgo as kuj që kam bërë unë, sonte. Pasha Allahun, u përgjigja. Ose do të më tregosh se që mendoj e kure luta Allahun për të të, të, të rigjera, ose do të tregoj njerëzve se si e kalove natën. Njerë për ty, sa, mëse bëjë të. Unë e thash timën, u përgjigja. Duke parë se jam serioz në qëllimet e mia dhe se me të vërtet mundësh ata bëja një gjithë të tilë, më tha. Do të tërgoj, do të tërgoj nëse mi e besën dhe betohesh në emër të Allahot, se nuk do t'i tërgojsh askujt. Po t'ja besën dhe betohem në Allahot, se nuk do t'i tërgoj askujt, sa t'i është gjallë, u përgjigja. E a im tha, nga zjenë në në jetën time, nuk kam frikë më te përse për fenë time. Nga zgjën jetën time, nuk jam frikësuar më te për për fenë time, se sa prej grave. Pra ndaj, kam lutur Allahon që ta ljargoj nga zemra i me epshim për to, dhe ma pranoj lutjen kështu që për mua është njësoj, a e sho para me i gruan apo murin. Mirë, kjo është një, i thashë, E cila është ajo e dyta? E dyta, E dyta është që kam lutur Allahun që të mos frikohem nga askush posti. E edhe këtë lutje ma pranoj kështu që pash Allahun pri askujt edhe asgjë nuk friksohem, as në tokë as në qiell, pos Allahu subhanahu wa taala. Amir, Amir, e cila është ajo e treta? E pyeta. E treta. E treta është që kam lutur Allahun që ta dëboj epshin dëshirën për gjumë, që të mund të shërbejnë natën edhe ditën ashtu si dua, po këtë të tretën ende nuk ma ka prenuar. Pas i dëgjova këtë nga goja e ti i thash, Allah të më shiroft, duhet kesh pak parasysh edhe veten, a nuk e kalon natën me i badet e ditën a i gjërim. mund të meritohet, fitohet edhe më më pak se sa vepron ti. Edhe nga zjarë i gjenemit mund të shpëtosh me më pak pun se sa po investon ti. Për këtë, a i më tha, kam frikë se do të pendojmë për atë që më ka kaluar kur pendimi, nuk do të ketë më dobi, pa asha Allahun, sa herë që të kemë rast, edhe më tej do të mundohem të jim në i badet, e në qofë se shpëtoj, kjo prapësh për më shirë Allahut, e në qofë se i hidhem në zjarë të gjanemit, Ajo është me fajnë edhe pa kujdesin time. Me gjitha të ka edhe diçka. Sa doj që Amir Abdullahu ishte asket gjatë natës, a i gjithë ditën ishte edhe luftetar edhe mëj madhë në rukëta Allahut. Kështu që asnjëherë njëherë nuk eshtë dhe një lajmë për luft në rukëta Allahut e që Amirit mos ke qemë për të parve që është përgjichur kësa e thirjeje. Kur donë të të njësej në ndonjë prej ekspeditave mes luftetarve të tjerë në rukëta Allahut, së pari largoi pak edhe i shikonte dhe i maste. E kur e të shoqërin, u afronte e u thoshte: "O njerëz, edhe un do të jem me ju në qoftë se më tri gjëra." Cilët janë këto tri gjëra? e pyesni në ta. Së pari, të jem shërbëtori juaj, përgjigjej, dhe për këta as kusht mos grindet me mua. E dyta, të jemë muezin një uaj dhe punën në rethiris e namaz, as kushtë mos mundohet të mamari. Dhe e treta, të pranoni që nga pasuria ime, që ndimoj sa të mundem. E thoshtë e këtë dhe në qovë se pajtoheshin, njëse me ta, e në qovë se jo, kërkonte një shëshëri tjetër. Amiri ishte një njeri pri atyre luftëtarve në rrugë të Allahut, të cilët në qastet më të vështira, e kanë treguar veten vetën më së shumëti, kurse kur ndaj i plachka i luftës, ishte pre atyre që mërnin më së paku. Në flakën e luftës, vërsulli i trimërisht në bjarëmikun si rallë kush tjetër, kurse kur ndaj i plachka i luftës, gjdoher ishte i fundit dhe më modesti. Kur sa duhet kasim, pas fitores në kadisie, hyri në palatin e mbretit, urdhëroj amër mukrinin të mbledh dhe të shkryoj plaçkën e luftës, që ta dërgoj një të pestë në arkën kurse tjetërën të andaj luftëtarve. Unë blodha shumë pasuri, sa që ishte pa mundur të shkryhet dhe të logaritet. Para se gjithësh, këtu kishte e të madhe plumbi, të mbushura me arë dhe argjent, nga të cilat brez pas brezi, kishin grën ushqim bretrit e persisë. Aty kishte lloj lloj zbukurime të ndryshme, të përpunuara nga lloj lloj të ndryshme druri të çmuar, të mbushura me veshje të mbretërve, parzmore dhe stolit të zbukuruara me margaritar dhe gur të çmuar. Këtu mandej kishte arka të shumta të, të mbushura plot e për plot me stolit të çmuara, gur të çmueshme dhe pasuri të tjera. Aty kishte thika dhe shpatë të, të mbretërve të Persis, udhëheqësve luftarak të cilët për shekuj me radhë kishin sunduar në këto treva dhe paraqisnin frikë dhe tmerr në këtë anë të botës. Ndërsa punëtorët numëronin edhe vlerësonin plaçkën e luftës, kurse muslimanët e tjerë shikonin edhe dëgjonin, u paraqit një njeri i pa krehur dhe i mbushur me pluhur, duke mbajtur me dy duart e veta një ark të madh dhe të rënd. Pasi e vështruan mirë, pan se asnjëherë më parë nuk kishin shikuar një ark të tillë, as me spasurisë së grumbulluar, e as që nuk mbanin mënd një gjëtë të tilë. Ishte mbushrun me margaritarë dhe gurë të qmuarë. Ku e gjithë e këta? E përjetë njëri unë. E kam fituar në këta edhe në këta betej. Në këta dhe në këta vëndë, u përgjishë. A more diçka prej saj për vete? E pyetën. Allah ju dhe zoftë, u përgjishë. Duke ndjerë vetën të ofenduar nga kjo dhe shtojë pasha Allahun, as kjo arke, as gjitha jo që kanë zotruar në e persis, nuk vlem për mua asë një pjesë e thojt. Si kur mos të ndjej për detyrim timin, personal të mbaj logari për arkën e përbashkët të të gjithë muslimanve, nuk do të afroesh atë ngrej për i toke, e ku të mbaja me vetët tërkë të rukë. Kush jetë jo njëri, Allah të shpërbleft, e pyetën. Pasha Allah, nuk ju tregoj sepse nuk dua që ndokush prej jush të më lavdëroj, as të më falenderoj. Falënderimi i takon vetëm Allahut, edhe vetëm prej tij kam shpresë në shpërblim. Pastaj u kthye dhe shkoj. Pasi e pan se ç'bëri, dërguam një njëri me detyrë që ta përcjell me kujdes dhe të mësoi emrin e tij. Kështu që njëri e përcolli pa u hetuar, derisa shkoi te shokët e tij e i pyeti ata, kush është ky njeri? A nuk po e nje? E pëjtën më ndejë i thanë, kjo është Amir Abdullah e temimi, a s'keti më i njohur në tërbastrën. Edhepse ishte i tjilë, Amir Abdullah unë nuk u kursyje prej sprovave të rënda edhe njerëzve të këshin. Edha i kishë provuar tërhi dhe resë atyre që nuk rinin do pa foljur dhe njeri u që në gjdo hape gjykonte të keqen dhe tër jetën e tij ia kish kushtuar luftës për çrrënjosjen e saj. Shkak për problemet me të cilat do të ballafaqohej Amiri, ishte që një ditë ai pa se si ndihmësi i komandantit të policisë së Basrës, ke i shtrejtoi një jo musliman, i cili ishte në mbikëqyrjen e shtetit islam. Njëri u i mjeri i pafajshëm kërkon të ndim Më mbroni, më mbroni Allah o ju mbroft O ju musliman, a ka ndo një prej jush që të ndimoj atë që mbron pe gamberi tuaj. Kure dy gjoja miri, ju afrua dhe e pëjti. A e ke paguar të tim personal, gjizjen? Po, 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 e kam paguar ju përgjish. Pas u këthyja miri nga njeri u e cilë e mbante për qafe dhe e pëjti. Qfar do nga i? Dua që të me mua dhe të regulloj kopshtin e komandantit policis, u përgjish. A pajtojsh vullnetarisht të shkosh me ta dhe ta kryesh atë pun? Jo, jo, nuk pajtojnë mu gjithë tjetëri. Ajo është punë e rënd, por edhe kohë nuk kam, sepse duhet kujdesen për të shqyër fëmijet e mi. Kur di gjojë e këto fjalë, një këthin një rju që e mbante dhe i tha. Lëre një rju në të shkoj pas punës e ti. Jo, jo, nuk do të lëshoj, u përgjishë. Pas kësaj, Amirit nuk i mbeti gjë tjetër për por se të marrë në nëmbrojtin e ti, e mbështolli me pelerinën e vete i tha. Pasha Allahun, deri sa ti e gjallë, nuk do të lejoj që të shkelet garancia të cilën Muhammed i Alehi Selatu e Selam u, u akadhën të mbrojturve jo musliman në shtetin islam. Pas kësaj, përretha Amirit të mblodhën njerëzit për të andimuar që të andzjerë jo muslimanin nga duart e njerëjut, i cilje të rhiqte me fuqi. Kjo bëshkak që komandant i policis, ta akuzoja mirin për pat dëgju e shmëri dhe u shpal renegati cili ka shkeljur sunetin e pegamberit Allah të lehi selam dhe praktikën e bashkësis muslimane. Pos kësaj, imveshën edhe shumë gjëra si ishin, se shkryje me vete dhe nuk është martuar me gra, se nuk e hanë mishin e kafshëve të lejuara dhe nuk pinë qumsht për tyre, se kanë gritur zërin kunder pushtetit edhe njerëzve të ti dhe tër këtë, si lënd të, të posaqme, i a në shqyrtim sunduesit të besim drejtve Othman Afanit, radiallahu anhu. Pas i e prenoj akuzën kunder ti, Halifja urderoj më këmë si në ti në Basër, të thëras Amnir Abdullahu në rezidencën e ti, dhe ti qoj në shqyrtim akuzat që ishin bërë kunder ti, dhe ta lajmëroj për rezultatet e jetimit. Guvernatori Basërës e thiri Amirin dhe të se Halifja, ka urdhëruar të hetohet për akuzat që janë bërë ndaj tij. Amir i ti. tha: "Atëherë pra, pyet çfarë të ka urdhëruar sundimtari besim drejtëve. Pse i shmangësh praktikën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam? Pse nuk martohesh?" e pyeti. Nuk i shmangë martesës për shkak se nuk e dua sunetin e pejgamberit alaihi salam, sepse dhe vetë vërtetoj se nuk ka murgëri në Islam, por pse jam njëri i tillë që e ka parë në vete se vetë se ekziston vetëm një jetë Pra ndaja kam kushtuar Allah të lartësuar dhe kam frikë se gruaja mund të aprish. Ate e pse pra nuk pëha po në mishin, e pyeti. Nuk e ha sepse më shkon mëndja rral të ha, u përgjyqë, por edhe kur më shkon mëndja, nuk e kam pram vetës. E pse nuk e hanë djathin, e pyeti. Sepse në vendin ku ne jetojmë, kryesisht e prodhon një muslimanët, adhuruesit e zjarit, të cilët nuk i presin kafshët si pas regullave islame. Në kam frikë se e kure prodhojnë djathin, e zën me mullëzën e deleve, të cilët nuk janë të prera si pas regullave islame, u përgjigjë dhe shtoj, për kundra zi. Ty dëshmitarë musliman, vërtetojnë se djathi është i zën me mullëz për deleve të cilët janë të prerë si pas regullave islame, unë në hami gjithë dëshirë. Mirë atëherë, Më të rego pëse nuk shëqirojsh me njërës të cilët janë në pushtet E pyeti Në dyrë të tua Presin shumë njërës që kanë nevojët të tyre U përgjic Lërni të hyna ta dhe të plotsoj nevojët të tyre Kurse lërni një rahat ata që nuk ju lusin për asgjë Pastaj dëshmia dëshmija amrit pastaj dëshmia dëshmija mirit Ju dërgua halifes Othman Afanit të cilin e dëgjoj dhe nuk gjeti në të asgje për të cilin akuzoj Amiri si njëri pa të gjuhe dhe halifes, apo kundërshton praktikën e pegamberit Allah të Alehi dhe pasu e zvetë të ti. Bërfat të keq, flaka e zullumit të të keqës dhe të turbulirës, me këtë nuk qeshuar. Tha shëthemet edhe të rgjimet për Amir Abdullahun, vazhduan edhe mëtej të ndiznin zjarin e fitness, sa që në një qast i kanon se reziku nga përleshja hapur ndërmjet atyre që pajtoheshin me Amirin dhe kundërshtarëve të ti. tij. Për këtë shkak, Osmani radiallahu anhu urdhëroi që Amiri të shkojë në Sham dhe aty të vendoset edhe të jetoj duke këshilluar më këmsin e ti në sham. Muavi e bu Sufjanin, ta pres mirë dhe të kujdeset për të duke pasur parasysht të drejtat e ti dhe të veprohet mirë me të. Ditën kur Amir Abdullahu vendosi të lëshoi Basrën, për ta përcjellur kishin dalë një mas shumë e madhe, deri në atë kohë e pa par. Shokët e tij, dietarët edhe ata që i ninin. Tregohet se duke përcjellur prej tij, kishin shkuar deri te vendi Merbet, i quajtur Merbet, jashtë qytetit të Basrës, ku Amiri ju drejtua atyre me fjalët: Mos mundoni më tej. Tani në ndarje do të bëj një lutje, e ju me fjallën amin bëni lutje që Allahu të prenoj. Në qast, pa mas heshtën edhe mbajtën frymën, Unë gritën në majtë të gishtave të këmbëve dhe i drituan shikimet të kë amiri, që ngritit duar të dhe filloj të lutet. O Allah, fali ata që më kam përgojuar, të cilët shpifën për mua, Dhe ata që janë përgjegjes për këtë persekutim dhe largim nga ky qytet i dashur dhe shokët e mi të dashur. O Allah, unë që tani u e kam falur. Fali dhe ti dhe shpërblej me të mirët në këtë botë dhe na i O Allah, mbulom mua, ata dhe të gjithë muslimanët me mëshiren tënde të pakufishme, me falje dhe mirësi, o më shiru e si gjithë më shirshëm. Më i hipikalit edhe unis për në sham. Pjesën tjetër të jetës e ti, Amir Abdullahu e kaloj në sham. Përve në qëndrim zjodhi kutsin, Jeruzalemin, ku guvernatori i shamit, Muav e Busufjani, i ofroj të gjitha ato për çka kishë nevoja i, duke të reguar ndaj ti nderim dhe respekt të posaqëm. Të reguar se, kur kishë rënë në shtratin e vdekjes, kishë nardhur shokët dhe kishë njëtur duke qarë dhe pyëtën. Pse po qanë? A nuk ishe i tilë? A nuk e për e këtë, e këtë, e këtë? E a i tha. Pasha Allahun, nuk po qaj se në vjen keqë që pëndahem për kësaj bote, e asë nga frika e vdekjes por nga frika e rrugës së gjatë dhe e funizimit të pamjaftueshëm për të gjendem në një situatë ku nuk e di ose ngrihem ose bie poshtë ose ngrihem tek lartësitë e xhenetit ose bje në thallsinë e xhennemit thjesht nuk e di drejt kujt nga këto të dyja e përshkoj mandej duke përmendur emrat më e Allahut lëshoi edhe frymën e fundit atje ku është kibla e parë e muslimanëve. Haremi i tretë i shenjtë dhe vendi i udhëtimit të natës së pejgamberit të Allahut alayhi salatu wasalam. Në natën e Miraxhit pushon Amir Abdullah et Temimi. Allahu ja ndriçoft varrin dhe ja freskoft fytyrën e tij fisnike në kopshtet e xhenetit të përhershëm.